Selam aleikum, paqja e Zotit qoftë mbi ju, të nderuar miq anembanë botës. Jemi në qendër të Kosovës, në qendër të Prishtinës, e kemi këtu një ekspozitë të mrekullueshme të kulturave arabe si dhe kulturës islame. Siç e dini, dashamirët e mi, duhet ta dalloni kulturën religjioze edhe kulturën tradicionale apo kombëtare apo nacionale. Prandaj, mos hezitoni, mos u irritoni nga kulturat e huaja, sepse një kulturë tregon një popull, ejani dhe shikoni këtë bukuri. I kemi edhe hurma, edhe kafe, jo ngjyrë kafe, të kaftë, po ngjyrë të verdhë, si dukati, tepër e mirë. Fantastike, unë po kënaqem me këtë atmosferë bukur. Vazhdoni edhe ju ejani në Prishtinë deri me datën 11 e keni këtë panair në qendër të Prishtinës. Ju dua shumë, bëni follow, bëni like. Shpjegojmë një video, shpjegojmë. Po.